pari se duhet në fakt që për te duhet jemi serioz me ato çka the. Korça është një lagje e Shkodrës, pra ata korçarë që dëgjojnë. Gjensil, kemi një shkëputje. Pra ata njerëz të cilët marrin pos ja një sekond. Për të kuptuar atë çka tha Teodori në Gjensil, kemi një shkëputje, do lidhemi me ty për pak sekonda që mos humbasim asnjë nga ato gjëra që e duke thënë për Korçën. Që dhe specifikoj, po them po. Për, le themi për numrin e njësive akomoduse, jo për si përfaqe. Korça ka më pak se sa Shkodra, kjo është. Absolutisht, pala si përfaqe është më vogël se sa Shkodra, sepse kur themi Shkodra, kemi parasysh, bashkia Shkodra përfshin Thethin, po, pra. Përfshin një sipërfaqe shumë të madhe. Është malësia e madhe, ka një sipërfaqe shumë të madhe nëse e krahasojmë me atë që përfshin Korça. Megjithatë në Shtrirë dhe Korça nuk është e vogël. Në aspektin kur flas në sigurisht që pjesa e qarkut të Shkodrës është goxha e madhe, është goxha e Shtrirë dhe e zgjeruar. Në një sipërfaqe shumë të vogël, në distancë prej distancë kohore për 90 minuta, ti mund të shpeshku nga analësia 1700 metrë, që aktualisht ka borë, nërsa për një orë gjysë ti mund të shme kënë break date, velipoj, edhe temperaturat janë perfekte, që edhe ditën e sot me ndoshta janë duke bërë plus. Për ndaj them që në fakt Shkodra ofrën atë që shumë pak vende në botë mundën me thonë, mundën me ofru vetëm. Pra që ti kesh të gjitha. Ti kesh gjitha. Ti kesh gjitha. Detin, malin, kobra, po s'ke korçarët. Kena më dhe korçarët. Ja marim ja, ja, si ke korçarët, ta që me thënë vërtet, ja, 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 le, nusët më të mira, po. Nuk keni korçarë, nuk keni korçarë, se... Se i mërë po gradeci, thua ti si qarkë. Si, apo jo? Pogra, jo me qarë. Ata e të cilët... Gjensil, gjensil, please. Mos më nga cmoni, ka... Ri, Greta! Greta, ri, Greta! Ka një qenin e po gradecit korqa. Gjensil, si me ndonë ti, me qëfar do të zëvëndësosh Thethin e Shkodrës? Sepse të ashtë, ngini duke nga përmën Thethin, sikur gjithë Shkodra është Thethi. Pikë së pari duhet gazetari e ka për detyrë që atë çka thotë të jetë serioz në atë çka thotë, sepse e bukura Euronews do të kemi pa karagjoz të odor. E bëjnë edhe me, po më të lutem pra, a mund të përgjigjem? Janë 4200 vende akomodimi vetëm në qytetin e Korçës. Janë vetëm 800 vende akomodimi në qytetin e Shkodrës. Pra kur them 4200 vende akomodimi flas vetëm për bashkinë e Korçës. 800 vende praktikisht të thua që Korça praktikisht të thua që nuk të ndërpreva në asë moment praktikisht të thua që Korça është një lagje e Shkodrës i bje që ta marrë unë tani e të jepë në i kalimtari mikrofonin se tani i bje ofendim da i meje të karasosht 800 vënda akomodimi një Shkodrë e cila deri fatë mirësisht erdi Benet Beci edhe shqyqyre erdi Partia Socialiste për ta promovuar Shkodrën se Korça është që prej vitit 2008 turistike pa politik, pa përfshirë politike në gjensil pa të të që edhe njerë e vetë mi arsye që Shkodra është sot më e promovuar nga çdo qytet dhe këtë, jo gjenzili po zot nuk ka në Shqipëri ta ndryshoj, është sepse Partia Socialiste erdhi në pushtet në bashkinë e Shkodrës dhe në rase kujtoni Voltana Ademin dhe ish krye bashkja të tjerë nuk ka patur në njëherë ka shumë promovim nuk erdi Elon Musku nuk erdi Elon Musku po talë më bursa usë të ndërpreva nasi moment një sekund nuk erdi Elon Musku nga Amerika dhe ndërtoj një super kompleks në Shkodër dhe tani të tërej po të shmëndem për të shkuar në Shkodër. Jo, Korça e 2015-ës është Korça e Shkodra 2015-ës është Shkodra e 2024-ës. Praktikisht mund të kenë ardhur vetëm 2 apo 3 investime të mëdha, të cilat mund të kenë ndihmuar në infrastrukturën e turizëm, po hajde se të duash të shkosh në Shkodër është më lehtë për të shkuar në Selanik e të kthehesh prapë nga Tirana në Selanik e të kthehesh përsëri mbrapsht sa të shkosh në Shkodër 4 orë me makinë. Tani praktikisht për ta kuptuar atë çka thoni, sepse unë nuk e kam problem që ta lek të ose t'ju dëgjoj dhe okej, ai flaset që adoni ju, po minimalisht të nëzirës, unë përgatitem për para se dalë në lidhje live. Dhe, pa përse nuk e kam aty në studio, ajo që kam përgjimë është kjo, 800 vënde akomodimi ka Shkodra, apo jo?